Këshilli Bashkiak i Shkodrës zhvilloi mbledhjen e rrallës për këtë fundmuaj ku miratoi me shumicë votash rendin e ditës, pika që lidhen me mbështetjen sociale, menaxhimin e pasurive dhe rishikimin e buxhetit. Ndër vendimet të miratuara ishte përdorimi i fondit shtesë mbi atë të kushtëzuar për ndihmën ekonomike deri në 6% për muajin mars, dhënia ndihmës financiare për familjet e dëmtuara nga zjarret, një ndryshim në një vendim të mëparshëm mbi rishikimin dhe miratimin e listave të pasurive pyjore dhe kullotave. Në fokus të diskutimeve ishte edhe buxheti vendor ku aprovuan disa shtesa dhe ndryshime në planin financiar për 2026 dhe në programin buxhetor afatmesëm 2026-2028. Gjithashtu kaloi edhe pika për mbulimin e detyrimeve që rrjedhen nga projekti Shtëpia që ndërton të ardhmen në rekonstruksion i shtëpisë së fëmijës 6 deri në 15 vjeç. Më pas, diskutimet e lira i lanë vendin ngritjes së problematikave, ndërsa nuk munguan edhe përplasjet politike mes këshilltarëve. Një kërkesë ardhur nga banorët e njësisë administrative Bërdic për shërbimin e urbanit, ata kërkojnë që tek rrethrotullimi që është ngritur pranë harkut të Bërdic që quhet, të ketë një stacion si pikë për shërbim për t'u dhënë akses edhe këtyre banorëve. Një kërkesë për i qendër shëndetësore Gurizi, bëhet fjalë për një 19 kazane që janë të pigjeria e qendër shëndetësore, përbajnë rrezikshmëri të lartë për shëndetin dhe për më tepër janë në derë të qendër shëndetësore, në pengjere qendër shëndetësore. Në lidhje me Velipojen, a është gati Velipoja për një muajin, se unë shoh që, domethënë, ka prezencë me turinash, ka prezencë nërtimesh, me turina nërtimesh dhe nuk duket se është i pastrum ashtu si që po thuhet. Plazhi i Velipojës patjetër që po pastrohet çdo ditë, është faktikisht problem si për çdo vit. Fakti që ato që kanë hotelet, njësitë e shërbimit në mënyrë të pa përgjegjshëm, hedhin me turina pa kriter në mënyrë abuzive. Pavarësisht kësaj, ne jena të angazhuar dhe plazhi patjetër që është gati dhe është në vëzhgim çdo ditë. Unë vazhdoj dhe insistoj që kryetari i bashkisë duhet jetë prezent dhe jo të na binë këtu nën kryetarët apo morinë e drejtorave, të cilët me gjithë respektin vinë edhe të papërgatitun, sepse edhe letrat ja përgatisin grupi ngushtë prej Tiranës, prej jugut që ka pru kryetari, të vinë ai të përgjigjet, sepse tashma edhe e kanë hek prej drejtuesit politik, është krejt i lirë, nuk po ka ndaj punë të madhe, se edhe drejtimin janë t'u ja bë grupi prej Tiranës, ai grupi i vogël, s'po ka ndaj gjë, veç më ardh me i dal zot aty në marrinave që i bajnë ky grupi i transportuar. Se specialista s'ka Shkodra, duhet me i pru prej Tiranës, e prej Sarandet, e prej jugut, e prej Beratit, e prej ka pruaj. Të tregojnë respekt për institucionin që në fakt moralisht ai nuk duhet me drejtu ma, përderisa është një pandehur i gjykatave dhe të hanen kasancën e rrallës, të tregojnë respekt dhe të vinë të paktën me një, se për me na dhënë ai shpjegim nuk kam ndaj shpresë se s'ja ka idin. Vazhdojnë heqjet nga puna. Tashma po bëhet edhe në ujësjellës, nga Filizi i Becit, që e ka vu vet atë, Lesha, si e ka ideali. Vetëm ka hek punëtor nga puna se kanë marrë pjesë në votimet të subjektit politik Partia Demokratike. Për ditë më shumë jeni të i shkatru Shkodrën, për ditë më shumë jeni të i shkatru kulturën, jeni të i shkatru trashëgimin, jeni të i shkatru historikun e qytetit Shkodrës. Kryetari ka dhe punë tjera, nuk ka veç punë marrë me një gjune, ose me një ju marrina që flitni ju. Përsa i për këtë zyrtarëve që janë nga Tirana, nuk mundesh zoj, më fal, kolege e dashur, me specifiku, me hek apo me vute. Ata janë drejtorat në rumë, të respektum, atë që pa tepër nën kryetarët që kena prezent bajnë punën, dhe nuk ka nevoj me kënë kryetari i bashkisë, t'lutem zoj, t'lutem, një gjova me vëmenje, t'lutem, lënë të maraj, atëherë mundesh me folë. Nuk keni punë tjetër vesh kryetari i bashkisë, zoj, kryetari i bashkisë e krynë detyrën e vetë. Jo se keni votu, sepse nuk e keni darë Shkodrën, kur asë e doni. Dhe prep ka me fitu. Keni me kërë këto. Pa. Ashtu, jo keni me pa. Mënej, punën e prokurorisë nuk kena na,
Aja problem tjetër. Jo, mos kishte Janë shumë prokurori. penaltat. Dhe në kjo se na thona një problem qytetit, nuk është se dona me sulmu dhe me banjamin mu raktu, po kina ardhë sepse dona me nërshu diçka, dhe po mundohna me ba atë më të mirën e mundshme në atë pozicion që na jena. Po nuk është normale të thuhet, nuk vjen kryetari këtu për në një gjuhë marrina që flasin ta. Kush flet marrina, ti majnë për vedi. Nuk kena nevoj për opinione të njëni tjetrit dhe për sjelljen e njëni tjetrit me komentu.